Kthehemi me të shpejt veçanërisht në këtë orë 9:18 minuta, sidomos është momenti për kafe cigare për ata që e kanë recetën. Komisioni Evropian do të rekomandojë. Faleminderit edhe për kolegen që kishte lexuar këtë insertin. Ndërkohë do të prezantoja panelin, do flasim pak për duanin. Kam një kuriozitet që lidhet pak fare me shëndetin, shumë fare me paratë. Roland Shuperka është me ne, eksperti maksimal që kemi për çështjen e duhanit në Shqipëri, edhe pse nuk e dia duhet ta quaj ekspertin maksimal pasi nuk është duampirës vetëm. Mirëmëngjes edhe Shuperka, më shëndet. Faleminderit. Ose ndoshta e njihni aq mirë sa prandaj nuk e pini. Po, kjo është dilemë fakt. Altin Hoti është profesor ekonomie i cili do të jetë lidhur nga një vend i largët me ne, megjithatë le ta shohim se mund të jetë edhe nga Tirana. Mirëmëngjes profesor Hoti. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën, Flavio. Faleminderit që e pranua. Do të filloj pak me numrat. Kemi vënë re në 5 vite të fundit një zhvillim të çuditshëm sa i takon duhanit. U duk sikur tregu u kafshua fort nga masat, nga represioni shtetëror dhe kompanitë e duhanit dolën me këto produkte të reja, jo pa nikotin, jo me avull, jo me ca produkte drejtuar më të rinjve. A u bëj gjitha për gjetur duampirje më të shëndetshme apo u bëj gjitha për të ruajtur numrat e konsumatorëve? Fillojmë me zotin Shuperka. E vërteta është që kompanitë e duanit, duke parë që po vjen fundi i duanit klasik, tradicional, po përgatitin që të jenë në treg. Dhe nëpërmjet shkencëtarëve që kanë, ata po prodhojnë produkte më pak të dëmshme për duampirësit. Në qovë se me një duampirësi, në moshën 50 vjeçare, 4 herë është me lartë mundësia që të shkaktoj së mundje pulmonare, pirja duanit tradicional, deri në kancer të mëshkrive, ku në 10 duampirës, 9 janë të, në 10 të së mundë në kancer të mëshkrive, 9 janë duampirës. Atere, 3 herë më lartë është mundësia në basë moshës 50 vjeqë që të bjesht një infarkt të miokardit. Një duampirës nga një jot duampirës. Një duampirës që kanë kozë gjatja dhe intensitet në pirin në konsumin e duanit, unë basin në 13 vite e jetë. Në 2, në 3 veta, në 3 duampirës, 2 do unë basin. Atere, të gjitha këto rastet, janë atë që po pregatitën produkte, që në rrasën ne do të themi një duampirësi, që lërë duanë është e vështirë. Dhe vetë Mark Tueni ka thënë që gjeme letë një jetë është lesh duanë, se unë e kam lënë disa herë. Pra, në këto rrethana, që të arrisë sukses në lënë e duanit, do 6-7 përpjekje. Në mënyrën që eksiston. Të pesa ja dhe eksiston tjetër që në rrasë në vitin 2000, ishin 1.1 miliard duampirës, aktualisht sot jemi 1.25, do të thënë 1.250 milion duampirës. Pra ka rritje. Atëre, në këto kushte, ne do të lëmë tjetërin të gaboj dhe të kalojnë në këto sëmundjet, atëre, jepet një produkt më pak i dëmshëm, që jepet nikotin, nikotina shkakton varësinë. Do thënë nikotina... Ajo është droga e qefit. Nikotina, po, është ajo që të mban të varur. Por, nikotina nuk shkakton asë kancer dhe mëshkrive, nuk ka asë së mundit kardiovaskulare, pra nikotina është merë një produkt më pak të dëmshëm deri në momentin që ti të pregatitesh për të lënë. Faktikisht, Suedia është vendet lider në këtë drejtim, duke dhe në produktet e nikotinës. E kuptoj, më falë që po e them këtë i kërkojnë ndjes edhe publikut, po Suedia është dhe vënd lider në vetëvrasje, kështu që Robi ka nevojt alezi në jërë kështë tëmë. Ka nevojt. Ose, mirë. Nuk ishte promovim për cigare. Jo, do flisja për Zelandën e rejë, në qovë se vendosi, do më thënë, kontrol shumë të rept të duanit, kaloj direkt në produktet për pak të demshme përgjysmuar çmimin e këtyre produkteve të reja. Ne spozitim do të kontrabandën akoma, po i mynë cigare grekë. Kontrabanda është një trektia palishme, dëshat. Kontrabanda. Trektia palishme. Si tha dhe Berlusconi është lubrifikanti për ingranazhet të ndryshkura. Dhe pikërisht këtu do doja të qëndroja me zotin Hoti. Flasim pak për numrat e duhanit, zotin Hoti, dhe do doja të kuptoja nga shifrat. E para një industria jo në duhanit, kemi qytetarë dhe fermerë të keq trajtuar, të paktën, veçanërisht në zonën e eksportit, dhe prodhues
tejet të rëndomt, ndërkohë shteti vazhdon fiton për qef me të gjitha llojet e produkteve të duhanit, qofshin ato shumë të dëmshme apo pak të dëmshme. Kjo është e vërtetë, por duhet kuptojmë që shteti fiton përmes akcizës, sepse fatmirësisht ose fatkeqësisht ekonomia jonë është e bazuar tek importi, edhe kur plasim për importin e duhanit. Por duhet kuptojmë edhe realitetin shqiptar që kemi të bëjmë me një ekonomi e cila është shumë bazike për sa i takon prodhimit të duhanit, sepse nuk kemi ekonomi të thelluar të vlerës shtuar. Pra nuk kemi prodhimin e cigareve, por thjesht të lëndës fart duhanit. Kështu që nëse do të ndalonin tërësisht importin e cigareve, atëre kjo do ishte një ndoshta e mirë për sa i takon shëndetit, por shumë e dëmshme për sa i takon ekonomisë shqiptare, sepse duhet kuptojmë që vendet në zhvillim ku hyn edhe Shqipëria, bazën e të ardhurave të tyre kanë përmes taksave doganore, por edhe akcizave, që në këtë rast është një taksë e cila aplikohet kryesisht për lëndë të tilla siç është edhe duhani. Duhet kuptojmë që në ekonomi, siç është ekonomia shqiptare, rritja e akcizës apo e taksave për të frenuar duhanin nuk jep gjithmonë rezultat, por mund të tentoj kryesisht për të rritur informalitetin dhe për të rritur fatkeqësisht masën e korrupsionit. Masën e korrupsionit? Po pa tjetër, sepse duke rritur akcizën, duke rritur taksat doganore, kjo reflektohet drejt për drejt në çmimin e cigareve apo duhanit në treg, dhe masa e korrupsionit do të thotë që kanë mundësi ata që kontrollojnë tregun e duhanit, pra po flas nga aparati shtetëror, që të marrin më shumë rishet për të lejuar informalitetin në tregun e profesorit, arsyetimi, për vetë të faktin se ne kemi një kalendar akcize deri në vitin 2026. Dhe kalendari i akcizës i din të gjitha kompanitë, tregtarët din që sa rritet dhe kanë të planifikuar. Një rritje akcizës në mënyrë të menjëhershme do të krijonte ato xhepat ato tregtinë e paligjshme që thot profesori. Konkretisht, ne rrisim produktet e ligjshme që shiten në treg, por ne kemi edhe një prodhim tjetër që është i paligjshëm që shitet kudo në rrugët e Tiranës të Shqipërisë, duani hapur, duani grirë, që shitet me 10,000. Ky prodhim vendi, po thonë. Prodhim vendi. Pra ju jeni kundër atij? Jo, ne kemi prodhuar para viteve 90 27,000 tonë duan në vit. Okay. Ndërsa tani ne prodhojmë tek 2000 deri në 2500, këto janë të dhënat zyrtare të instantit dhe të Ministrisë së Bujqësisë. Okay. 2000 deri në 2500. 1100 tonë ne eksportojmë duan. Okay. Ndërsa pjesa tjetër 1400 tonë ne nuk e dim se ku shkon, sepse kjo shitet totalisht në zezë. Dhe në qovëse si pas të ardhurave, në qovëse si pas të dhenave të zyrtare të qeverisë, ne me logaritet 25-30% të trehtje palishme, kontrabandë. Ndërsa kontrabanda nuk është në këto shifra, qeveria pranon kaq, pa është mbi 20%. Aktualisht, ne çdo vit çdo ganojmë nga 2800-2900, për këto 10 vite rrisht, 3186 tonë u zhdoganuan vjet duan. Kosova, me një popullsim më të vogël, zhdoganon 4187 tonë. Pra, kjo humbje... Më duken shumë duan pirës e... Kjo humbje madhe, do të logarisim gjë që tha profesori për akcizat, është ze vendin e dytë nga të ardhurat në buxhet. Akcizat e duanit vjen direkt mbas karburante, mbas naftës. Atëherë në këtë drejtim qeveria shqiptare pranon 80 milion euro, e pranon që 80 milion euro janë humbje nga tregtia e paligjshme, nga kjo 25-30%, ndërsa aktualisht është mbi 120 milion euro çdo vit që ne u mbasim nga tregtia e paligjshme. Në rrugët e Tiranës këtu ndodh çudia më e madhe, që shiten cigare të bera vetë. Po. Nga 200 copë
që shiten nga 6.000 lekë. Në asë një vend të botës nuk ka 20 cigare që të marrin çmimin 300 lekë. Prandaj, në rase, ne vendosim politikat për rritjen e akcizave, e vendosim qëllimisht që mos të pinë grupet vulnerabël dhe të rinjtë. Në rase ne rrisim çmimin të lartë, atëherë çfarë ndodh? Ndodh që ky grup vulnerabël pinë një duan të pakontrolluar dhe një duan që i bën direkt dëm, edhe do të thënë politika që bën shteti i ri taksizat nuk e mbron, po. Nuk e mbron. Një panoramë kjo është shumë e frikshme. Kam një pyetje të fundit në fakt që lidhet me prodhuesin e vendit. Po lutem profesor. Jo, thjesht duhet të kuptojmë që kërkesa për duan, duke qenë se rin tek drograt, është pak problematike, pra përmes rritjes së çmimit nuk mund ta frenojmë konsumin e duhanit. Ndoshta mund ta frenojmë se ka një lloj korrelacioni midis rritjes së çmimit dhe konsumit. Pra kur çmimi prafërsisht rritet me 10%, konsumi për duan tenton të ulet me 5%. Por prapë se prapë kërkesa mbetet inelastike. Pra do të thotë që sa më shumë të rrisim çmimin, ne vetëm thjesht të kontribuojmë në buxhetin e shtetit dhe në ato xhepat që fola pak më parë, por nuk do të ndalojmë konsumin e duhanit. Një politikë e mençur për shtetin shqiptar do të ishte, unë mendoj, zoti profesor prendimi... Hoti, profesor Hoti, lutem, fjala e mençur dhe shteti shqiptar në të njëjtën fjali nuk paraqëndrojnë. Tani të bëjmë pyetjen konkrete. A është fati i prodhuesve të duhanit i njëjtë me fermerët e tjerë? A mund të bëjnë diçka që kjo të jetë një industri? A mund të jetë kjo një strategji e ardhshme për konsumatorin dhe prodhuesin vendas? I kemi numrat? Pikërisht këtë lloj shtojtë, për këtë lloj shtojtë doja të flisja, është pak e vështirë sepse e vetmja hapësirë që mund të krijohet përmes politikave, dhe këtu flas politika të ndryshme, pra edhe përmes politikave të drejta të financimit, të drejtë për drejta të financimit, por edhe përmes politikave të tërthorta, pra dhënien e hapësirave për mos pagimin e taksave, po themi për dy vitet e ardhshme, tatim fitimit e tjerë e tjerë, pra që ti kryon të hapësirë prodhues dhe të duhanit, investoni në përpunimin e ti. Kjo mund të ishte një alternativë për të minimizuar importi, por edhe për të kryuar gjithë ato facilitete që i japin ekonomisë politikat tila, si që mund tjetë rritja e konsumit, përsisja e inovatë. Larkë qoftë kishim edhe në brend tamam shqiptarë që tishte për eksport. Falinderit profesor Hoti, shuperka për të mbyllur. Vetëm desha një shtesë që të vendosim. Në rrasën e themi për çmimet e cigareve që janë të lira në Shqipëri, ne nuk të kryojmë gjepa të rritën të Shqipëri, dhe të jetë njëjtë Maqedoni në Kosovë një tjetër, sepse do ndodhin ajo tregtia palishme. Dhe njëkohësisht do të llogarisim këtë që me të ardhat mujore mesatare të një qytetari shqiptar dhe me një qytetari evropian, çmimet e cigare të një pakete normale llogariten që qytetari shqiptar harxhon 16% të rrogës ditore, ndërsa qytetari evropian shpenzon vetëm 9% dhe pse çmimet janë të lartë. Ne harxojmë 47% për bukë, zotë Shuperka, nga rroga tash. Nëse europiani ka 8%, kështu që jam dakord. Jemi në një panoramë pak të trishtë, megjithatë kjo temë më bëri për cigare. Edhe për pak shaka. Po. Para cigares këndën që politikat e zhvillimit duhet të shkojnë për te mandatet e qeverisë. Kjo po ishte shaka, zoti Hoti. Me gjitha të, gjatë javës kaluar ka pasur dy momente që shqiptarët u tërbuan plotësisht, ka qënë një interviste fytyrave të reja të Partisë Socialiste dhe kritikave të ashpra që ato bëndaj liderit socialist, thanë që është më i mirë se ç'duhet, 10 hapa para kështu gjërash, dhe gjithashtu në fundjavë ka qenë një dalje televizive e një kolege ton, një personazhi të freskët sot, por të hershëm në karrierën e saj, Kostana Morava, në një emision konkurent me ne, emision i mëngjesit i Top Channel, le të themi se ajo që ndodhi atje vazhdon të diskutohet. Ne të shohim pak fare një, si thon italianët, një assaggio, ose si thon duan gjithë, dy pompa, nga ajo që ndodhi në emisionin ku ishte Kostana Morava, dhe do rikthehemi ta diskutojmë me vetë Kostanën.